Si Basalës. Lang, Lang, bukur me këtë kalim këmbë djathtë, futet brenda zonës. Lang, 4-0. Marek Janko. Kapitullim total i Luganos. Në momentin më të mirë të miqve. Marek Janko siglon golin e katërt. Jep dhe shuplakat e fundit. Paolo Tramezzanit. Në debutimin e tij tek skuadra e Luganos si trajner. Një tjetër merita maksimale shkon për Mikael Lang. Është rrëzuar Martignoni, ka kaluar edhe numrin 28 Sulmoni Mikael Lang dhe pastaj për Marek Jankon ka qenë e gjitha një lojë fëmijësh për të shënuar golin e katërt. 4-0. Pa sforcuar shumë, pa harxhuar shumë energji, sidomos në pjesën e dytë, Basel jo vetëm që nuk pëson, por shton një tjetër gol.